Atëherë, do të mbahet mend si botrori golave si duket Sulçe, 4 gola të shënuar nga Anglia, 301 është totali i shënuar deri tani në këtë botror. E habishme se si Anglia u eliminua nga Spanja me këtë ritëm dhe këtë intensitet sulmi, por as francezët nuk e kanë liruar sheshin Skënderbejt për shkak edhe të humbjes së thellë. Ke 1 Mbappé, 2 Mbappé, 3 Mbappé, 4 Mbappé të ulur, të cilët nuk lëvizin nga ekrani për të parë edhe pjesën tjetër të dytë. Ka pasur shumë francez, pasi edhe në gjatë provorimave ka qenë një numër shumë i vogël i turistëve anglez apo sportarësve anglez, të cilët kanë preferuar ta ndjekin ndeshjen pikërisht nga ky ambient. Unë do t'i pyes pak francezët. Hello, how are you? Hello, good, thank you. How do you think about match? I'm a little bit sad for France, but it's not finished. So, allez la France! Jam pak e mërzitur, por dhe të lumtur për Francën për shkak të rezultatit që kanë arritur. What happened with this team? 4-0. It's the last dance of Didier Deschamps, so it's not finished. We have a lot of good players, so it's not finished, and let's go. Stay focused. Are you happy or sad now? No, I'm sad, but it's not focused, it's not finished, so we can come back and we are happy to be here. Po tregon për skuadrën e tij, thotë ne kemi shumë lojtarë të mirë që mund They ndryshojnë. call that the dictator. No, that's a star on. I prefer this player. It's a gentleman on the football team, and we are not so lucky today, but E kemi edhe Devollin, e vëm dhe Devollin aty që jemi në. Don't forget, we have 2 stars on the shot. That's next game, next time. Next World Cup. Yeah. One. Thank you so much. You're welcome. Shpresojnë që kupa tjetër e botës të jetë favorite për ta. Nuk janë të mërzitur shumë për shkak edhe të arritjes që skuadra ka pasur. Padyshim do donin të kishin më tepër rezultat. Nesër do kemi më shumë kronika, sepse është finalja, ti punë e bërë, orët e vona dhe ora ka kaluar këtu. Jemi lutur e regjis të ashtymë dhe pak, me që jemi për para finaljes së madhe, të pak të dhe 3-4 minuta, ti marrë mendime edhe mjeshtrit Devolli. Unë të falenderoj për të lidhje Armend dhe për gjithë sakrificën që ke bërë gjatë gjithë ti kampionatit.